Përshëndetje. Do të shpjegoj sot se si mund të përdori Microsoft Teams për të gjithë ata që për shkak të punës ju duhet të përdorin të aplikacion, qoftë nëpërmjet desktopit apo telefonit, por Microsoft Teams jep edhe mundësinë që ta përdorim atë online pa që nevoja pra të shkarkojmë një program. Unë sot do të shpjegoj se si mund të përdorim atë duke e shkarkuar në desktop dhe ua sugjeroj të gjithve ju të cilve ju duhet ta përdorni në përditshmëri, pra për një përdorim të shpesht është më mirë që ta shkarkoni. Në momentin që kërkoni në Google Microsoft Teams, do hapet kjo pamje para jush, ku mund të logoheni, pra mund të hapni llogarin tuaj duke klikuar këtë sign in këtu, dhe nuk ka nevojë ta shkarkoni, ose do të shkoni tek Download Teams dhe në momentin që klikoni, do të shihni që do hapet kjo pamje ku mund të zgjidhni nëse doni ta shkarkoni për mobile apo për desktop. Unë do të zgjidh desktopi me që jemi do ta shpjegoj pra se si mund ta përdorim nëpërmjet desktopit. Download edhe një herë dhe do shohim që do filloj shkarkimi i programit. Duke qenë se unë e kam të shkarkuar, do t'i bëj cancel. Në rastin tuaj është që do të prisni sa të shkarkohet dhe më pas të klikoni mbi këtë dhe të ndiqni hapat për hapjen e programit. Në momentin që programi instalohet, siç e shpjegova, do të shkojmë tek Teams. Microsoft Teams, do e hapim dhe hapi radhës është futja e të dhënave të sistemit. Unë do përdor adresën që përdor për shkollën, pra Mariana Muria, besoj se të gjithve ju ka ardhur adresa me të dhënat si emaili edhe passwordi nga institucioni për të cilin ju po përdorni këtë platform. Në qoftë se jeni mësues, duhet ju vinë nga shkolla, në qoftë se jeni në një punë, duhet ju vinë nga menaxherët apo administratorët e sistemit. Do presim OK, tani do të fusim passwordin. Në qoftë se nuk e keni hapur më përpara, pra kjo është hera e parë që po hapni accountin, llogarin tuaj, në rastet më të shumta ju jepet mundësia që ta ndroni passwordin, por në qoftë se e keni hapur më përpara dhe e keni bërë këtë hap, atëherë do të vazhdoni siç po vazhdoj edhe unë. Kjo është një pjesë që ju mund të vendosni, mund të konfiguroni telefonin tuaj apo emailin, që për momentin do ta lëm pa e trajtuar, do e bëjmë cancel. Dhe OK këtu. Hapi radhës është do presim që të hapet sistemi pasi kemi futur të dhënat e llogarisë dhe të shohim atë pamjen e parë. Këtu do bëni next. Dhe si duket kur hapet sistemi gjithmonë nga aplikacioni, prap cancel. Këto janë dhe këtu continue. Këto janë metoda dhe mënyra sigurie që përdor Teams-i, Microsoft-i, në mënyrë që të mos futet dikush që nuk është pjesë e këtij sistemi që po përdoren nga ky komunitet, nga në shkollë apo nga një kompani, varet se nga kush po përdoret. Atëherë, kjo është pamja e parë që do të shihni sipas klasave ku ju jepni mësim, unë do i shpjegoj duke ju referuar mësuesve. Sipas klasave ku ju jepni mësim, përgjithsisht administratori është ai që krijon këto grupet. Grupet ndryshe quhen Teams në anglisht dhe sigurisht përveç këtyre klasave që janë krijuar apo grupeve që janë krijuar, ju keni edhe mundësinë të krijoni një grup tjetër. Në këtë rast unë do të krijoj një grup të ri pasi të gjitha këto klasa janë funksionale dhe nuk dua të futem në ndonjë nga klasat pasi janë mësim, kështu që do të krijoj një grup të ri vetëm për arsye që t'ju shpjegoj të gjitha hapat që duhet të përdorni në vim për krijimin e takimit. Create Team, këtu do të shkruani, unë do e bëj test tutorial, me që do t'a përdor për këtë tutorial këtë grup. Mund të bëni një përshkrim të grupit, në këtë rast mund të ta lë privat, por ju mund të bëni edhe publik, që do të thotë se çdo kush mund të bashkohet në këtë skuadër nga organizata apo nga shkolla. Next,
Kur është privat, do të thotë që këtë grup e aksesojnë vetëm persona që ti shton. Ky është hapi ku mund të shtosh emrat e personave, apo email, apo mund të shtosh edhe një grup, një grup që është gjaj krijuar. Në këtë rast, unë nuk po shtoj askënd, thjesht po i bëj skip, pasi nuk më duhet. Çfarë është general? General është diçka që ta shihni tek çdo grup i krijuar, që është një përmbledhje e të gjitha komunikimeve, takimeve, assignments që bëhen nga takimet në grup. Dhe gjithashtu keni postet, që ngjajnë shumë edhe me postet e rrjeteve sociale, por keni edhe files, që janë të gjitha dokumentet që ju mund të hidhni në këtë grup, që ju nevojiten pra për mësimdhënien ose për punën që po realizoni nëpërmjet këtyre Teams-eve. Nëse doni të shtoni një tab të ri, pra nëse doni të shtoni një Excel, Forms, varet çfarë ju duhet, atëherë këto do të shtypni atë plusin dhe do të keni të gjitha këto opsionet këtu. Nuk po ndalem për momentin tek këto, le të shkojmë tek një tjetër pjesë e rëndësishme që është takimi. Kjo këtu është ikona që na jep mundësinë që të krijojmë një takim. Po ta klikojmë, do hapet kjo pamje. Atëherë, ajo që ju sugjeroj që ta emërtoni takimin, për shembull unë jap London Business Studies tek New Yorku. Okay. Në momentin që emërtoni këtë, computer audio do të thotë që i lejon sistemi të përdor audion, mund të përdorni room audio, unë ju sugjeroj të përdorni këtë computer audio që do të thotë se jep mundësinë sistemit të mund të aksesoj audion e kompjuterit tuaj nga ku do të marrë edhe zërin. Kjo këtu pastaj është kamera. Kamera, në momentin që klikohet, aktivizohet, e imja nuk është aktivizuar për shkak se po përdoret nga programi që po regjistroj tani, por në momentin që hap këtë, automatikisht duhet të dalë fytyra juaj. Dhe background filters pastaj janë backgroundi që ju mund t'i vendosni për që të mos duke, ndoshta nëse jeni një dhomë që nuk doni të duket çfarë ka pas, atëherë mund të zgjidhni një nga backgroundet dhe do duket vetëm imazhi juaj, pa backgroundin real që është atje. Nëse vendosni blur për shembull, do të sfumohet backgroundi aktual dhe do të ngelet vetëm imazhi juaj. Dhe njëta gjë aplikohet edhe për backgroundet e tjera. Okej? Okej, e kalojmë edhe këtë, pasi nuk është një pikë shumë e rëndësishme dhe pasi përfundojmë të gjithë këtë akomodim le të themi të këtyre opsioneve që ofron programi, klikojmë Join Now, që do thotë se bashkohemi dhe futemi në takim. Kur grupi është i krijuar dhe members janë aty, do thotë që edhe ato mund të aksesojnë në të njëjtën mënyrë takimin. Në momentin e parë që futeni, keni disa opsione që ju ndihmojnë për të shtuar antar në këtë grup, për të shtuar persona që mund të bashkohen në takim. Copy link do të thotë që në këtë rast kopjohet linku dhe këtë mund ta shpërndani nëpërmjet emailit ose WhatsAppit ose një form tjetër komunikimi dhe t'ua dërgoni personave që në momentin që e klikojnë i bëjnë ata dhe i ndihmojnë që të futen direkt në takim. Add participants është kur ne mund të shtojmë duke shtypur një emër të personit që duam të shtojmë në takim dhe është edhe opsioni tjetër pastaj që e dërgon me email. Pasi përfundon kjo pjesë, çfarë ndodh? Kush janë disa nga opsionet e tjera që duhet të shohim? Show participants na jep mundësin që të shohim se kush është pjesë e takimit. Si që shini, në këtë rast janë vetëm unë, por në qoftë se do të kisha shtuar dhe personat e tjerë, do të ishin të listuar këtu. Kjo pjesa, kjo ikona e chatit, është chati ku ne mund të zhvillojmë biseda për gjatë takimit, dhe këtu mund të shkruani ju vetë, por mund të shkruani edhe gjithë pjesëmarrësit e tjerë. Në qoftë se dëshironi që këtu keni të gjitha opsionet se çfarë mund të shkruajmë, çfarë formati, nëse doni të bëni attach një file që të mund të shkarkohet nga pjesëmarrësit, keni emoji, gifs, stickers, pra të gjitha këto format se si mund të komunikojmë të gjitha simbolet që përdorim për të komunikuar në chat. Këtu pastaj është nëse dikush do të ngrej dorën, pra se do të përgjigjet, por edhe ca emoji të tjerë kryesorë që mund t'i përdorin personat pjesëmarrëse gjatë takimit. Këtu pastaj kemi breakout rooms. Çfarë janë breakout rooms tek e cila dua të ndalem? Breakout rooms është kur ne duam të ndajmë, të bëjmë një punë në grupe,
pra që do duam t'ja japin si një detyrë klasës gjatë mësimit apo grupeve të punës. Dhe ajo çfarë ne bëjmë është që krijojmë këto breakout rooms që secila nga këto dhoma, le të themi virtuale, u jep mundësinë grupit që merë pjesë në këtë dhomë të komunikojnë me njëri tjetrin pa interferuar me të tjerët. Ok? Në qovë se do të zgjedh këtë manually, dua të kryoj për shumbull 5 grupe. Kështu që unë kryoj 5 dhoma dhe bëj create rooms. Atëherë, në momentin që këto dhoma kryohen, na jepet mundësi që se cila nga këto të ketë pjesëmarrësit e saj. Dhoma 1, për shumbull, në qovë se klikojmë, dhe duam që ta shënojmë, të japim një emërtim. Mund të vendosim emrin e liderës së grupit, për shembull, rinemërum. Kjo është për ta identifikuar, për të identifikuar dhomën. Në qoftë se duam që të shtojmë moment, ju lutem. Okej. Okay. Në qoftë se ne duam që të shtojmë personat të tjerë në klas, pra të bëjmë ndarjen konkrete, atëherë, ajo që do të bëjmë është kjo, recreate rooms, automatically, ok, në këtë rast, arsyeja pse del 0 është sepse unë nuk kam pjesëmarrës. Nëse do të kisha pjesëmarrës, do më jepi mundësia që për secilën nga këto dhoma unë mund të fus nxënësit në mënyrë që të mund të komunikojnë më vete. Që ta provoj këto duhet të mund të aktivizoj, domethënë dhe një account tjetër në mënyrë që ta provoj se si duket kur një person është pjesë e njërës prej këtyre dhomave virtuale. Do ta kaloj për momentin këtë në mënyrë që të mos humbas shumë kohë, por mund të ndalem në një video dhe ta shpjegoj konkretisht më vete. Këtu kemi device settings, që janë nëse ne duam të rregullojmë specifikat të caktuara të programit, si mikrofoni, zëri, kamera që përdorim, por nuk po ndalem për detaje. Meeting options pastaj është kush mund të organizoj takimin, edhe kjo është për të rregulluar ca opsione të takimeve që ndjekim. Meeting notes është kur mbajmë shënime gjatë takimit. Galeria është fotot që kush janë fotot apo imazhe që mund të hidhen gjatë si do të duken më sakt imazhet e të gjithë pjesëmarrësve që janë në takim. Kur është gallery do të thotë që është me foto të gjithë secilit dhe fotoja e atij që flet zmadhohet imazhi, ndërsa kur është large gallery apo together mode do të thotë që është një pamje të gjithëve bashk që shfaqet në ekran, që nuk janë si opsion pasi janë për premium, domethënë kur e kemi Microsoftin në premium mode ose me pagesë. Nëse klisni në anglisht dhe bëni këtë turn on live captions, do të thotë që nëpërmjet voice recognition sistemi përkthen atë çfarë ju thoni në fjalë. Pra zërin e përkthen në fjalë. Kjo start recording është nëse juve ju nevojitet që ta regjistroni këtë takim që keni apo këtë orë mësimdhënie. Dial pad është kur doni të telefononi, pra të shënoni një numër 1 2 3 varet se për çfarë ju nevojitet. Kemi dhe turn off incoming video, do thotë që nëse dikush do që të marrë me video, të futet me video gjatë kohës që ju po prezantoni, këtë nuk e lejon ose e lejon varet sipas asaj që do ju nevojitet për gjatë kohës që po shpjegoni. Kjo është pjesa e kamerës që mund ta ndaloni ose mund ta hapni. Kjo është pjesa e voice-it që mund ta bëni mute nëse nuk doni të dëgjoheni ose unmute nëse doni që të dëgjoheni. Dhe kjo pjesa këtu është share content. Çfarë mund të bësh share me klasën është që ose mund të hedhësh një PowerPoint file ose mund të shkosh aty ku ti ke prezantimin dhe mund të bësh share screen, mund të ndash nga pamja e Microsoft Teams edhe të shkosh tek files
Më duket se i hodha diku këto filet. Atëherë Microsoft Teams, OneDrive. Unë i kam hedhur në OneDrive të mija, të që në qëfë thonë hap këtë, atëherë duhet që të hapet edhe prezantimi im. Ja, si që shini, këtu për shëmbull është hapër prezantimi. Ju mund të bëni të një të një, ose mund të ngarkoni në sistem dokumentin që do bëni prezantimin, ose mund të hapni këtë si prezantim në mund të hapni si prezantim në PowerPoint dhe pastaj nga PowerPointi të bëni prezantimin e dokumentit. Nëse i back to close, do të thotë që e mbyll këtë failin dhe rikthehem tek desktopi. Në qoftë se dua që të ndaloj sëndari dokumentit, thjesht klikoj këtë X-in lart. Në qoftë se dua që ta bëj share nëpërmjet PowerPointit, do të shkoj të hap failin ose në PDF ose në PowerPoint. Unë duhet ta kem diku këtu, kështu që do të hap failin dhe do të shkoj në Microsoft Teams ku kam takimin, bëj share content dhe tashmë do zgjedh pikërisht këtë këtu. Nuk do zgjedh këto të para që zgjodha më përpara, por do zgjedh këtë që më duket këtu dhe ja ku më hapet prezantimi që unë kam përgatitur për mësimin. Në këtë mënyrë, pra kemi bërë edhe, kemi shpjeguar se si mund të bëjmë share një dokument që duam ta shohin dhe pjesëmarrësit e tjerë. Klikoj miksin për ta mbyllur dhe ja ku shpjeguam elementet kryesor për të zhvilluar një orë mësimi ose për të bërë një takim në grup. Pasi përfundojmë takimin, do të bëjmë leave në mënyrë që të largohemi nga takimi, do të kthehemi tek Teams dhe do t'ju shpjegoj se çfarë janë secili nga këto ikona që gjenden edhe në pjesën anësore. Activity është një lloj ngjan shumë me notification që mund keni parë në Facebook apo në Instagram, pra bën një njoftim për të gjitha gjërat që ndodhin në team nga grupi që ka krijuar këtë skuadër për takime apo për të dhënë mësim. Chat pastaj janë bisedat që zhvillohen, teams janë grupet. Ky është grupi që unë krijova, por nëse do të shohim të gjitha skuadrat i keni këtu, varet se ku ju doni të futeni, nëse keni mësim për shkak me 12 nishin apo takim me 12 nishin, atë thjesht do klikoni këtu dhe automatikisht aty janë të shtuar të gjithë nxënësit e kësaj klase apo të gjithë anëtarët e kësaj skuadre. Dhe pastaj thjesht duhet të hapni takimin dhe jeni aty. Assignments është kur duam të japim detyra, do të ndalem më vonë se si mund të krijojmë një assignment, si mund të krijojmë një quiz që vetë kontrollohet, pra në që sua dërgojmë nxënësve, ju japim një minutash të caktuar dhe ju lëm pra ko, si mund të vendosni, si mund të krijoni pyetjet e quizit, si mund t'i bëni ata që t'jenë të vetë vlerësueshme, pra ju s'ka nevojë t'i kontrolloni, por në bazë të përgjigjes që jep nxënësi, ata marrin pikë ose jo. Dhe pastaj keni kalendarin ku mund të planifikoni takimet tuaja, pra për shkakun këtu nëse e vini re, këtu është planifikimi i orës time të mësimdhënies dhe këtu janë edhe mësuesit e tjerë që kanë planifikuar takimet përkatëse. Nëse klikoni tek këto tre pika tek files mund të shkoni që të gjeni dokumentet tuaja që përdorni për të dhënë mësim, por gjithashtu mund t'ju kërkoni dhe studentëve, nxënësve apo kolegëve tuaj që të hedhin dokumenta përkatës për detyra që mund t'ju keni dhënë, PowerPoint, Word, video, varet se çfarë ju keni kërkuar, që është gjithashtu një seksion i rëndësishëm. Pastaj nuk përfutem tek të gjitha këto aplikacionet e tjera që përmban Microsofti për të mos ua komplikuar më shumë. Kjo është, siç e shpjegova, pjesa e grupit e Teams që ju me të cilin ju do të punoni dhe mendoj që në këtë mënyrë kemi ezauruar disa nga elementet kryesore që përmban ky program
për të bashkëpunuar dhe për çdo pyetje apo paqartësi mund të më pyesni ose në komente, mund të më shkruani në email, kudo që ju e gjeni të arsyeshme, të nevojshme praktike. Ju falenderoj dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj.